Gjykata Administrative e rrethit gjyqësor Durrës ka rrëzuar vendimin e kryebashkiakes së Mirjana Sako për të liruar nga detyra ish nënkryetarin e bashkisë Arbër Braho. Ky vendim, I cili nuk është zbardhur ende, mban datën 20 prill. Gjykata e ka vlerësuar të paligjshëm dhe me shkelje të procedurave administrative lirimin nga detyra të nënkryetarit Braho, duke ngarkuar edhe me përgjegjësi financiare bashkinë e Durrësit. Në datën 9 nëntor 2021, kryetarja në detyrë së kohë Mirjana Sako vendosi lirimin nga ky post të nënkryetarit Arbër Braho pas akuzave publike të këtij të fundit në lidhje me abuzimet në tendera dhe jo vetëm të institucionit të qeverisjes vendore.